Virozat dhe gripi po shkaktojnë komplikacionet e fëmijët. Në Shkodër, shefja e pediatris në spitalin rajonal, thot se 4 fëmi ndodhe në repartin e reanimacionit për shkak të pasojave që u kanë lënë virozat. Fillojnë si bronkiolitet, fillojnë si viroza dhe më ne japin komplikacione, kryesisht mushni, edhe me çrregullime gastrointestinale, me të vjedhur dhe me diare. Në repartin e reanimacionit kena aktualisht 4 fëmi me gjendje të mesme, që shpresoj që më në 2-3 ditë do të përmirësohen, sepse kanë ardhur në gjendje të rëndë, por janë përmirësim e sipër. Në pediatri, numri vizitave shkon në mbi 100 në ditë. Në spital, situata në repart, shtrimeve nuk është në një situatë e jashtëzakonshme që të prekupon më shumë. Situata më e shtuar e vizitave aty është në repartin e terapisë ditore, domethënë në paraqitjet ambulatore që vijnë fëmijët për vizitë. Temperatura e lartë është karakteristike virozave që janë në qarkullim. Tek fëmijët e vegjël me një mesmunje të vështirësi respiratore, pra me vështirësi në frymarrje dhe me kollë e temperaturë. Tek fëmijët e rritur më tepër me temperatura të larta, por që zgjasin edhe më shumë se 4-5 ditë. Përveç rasteve me viroza e grip, mjekët thonë se janë shtuar edhe infektimet me virusin COVID-19.